Zëvendëskryeministrja dhe Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku u paraqit pasditen e kësaj të premte në Prokurorinë e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar në cilësinë e së pandehurës, ku iu komunikua akuza për shkelje të barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike. Hetimi lidhet me tenderin e tunelit të Llogarasë, një segment rrugor 5.99 kilometra në seksionin Orikum-Himarë të autostradës SH8 Vlorë-Sarandë, që i kushtoi buxhetit të shtetit mbi 18.9 miliardë lekë ose mbi 190 milionë euro. Sipas njoftimit të SPAK, procedimi ndaj Ballukut është regjistruar këtë vit dhe është bashkuar me hetime të vitit të kaluar, ku fakti penal që i vihet në ngarkim lidhet me procedurën e prokurimit të tunelit të Llogarasë, e zhvilluar fillimisht më 11 dhjetor 2020 dhe e rihapur më 22 qershor 2021 me fond limit prej 18.967 miliardë lekësh pa TVSH. Në tenderin fillestar, kompania shqiptare Gjoka Konstruksion kishte paraqitur ofertën më të ulët, rreth 140 milionë euro, por tenderi u anulua pa shpjegim. Pas rihapjes së procedurës, në garë morën pjesë 4 grupe kompanish. Sipas Open Data Albania, kjo procedurë u vlerësua me flamur të kuq për rrezik të mundshëm korrupsioni, pasi Ministria e Infrastrukturës nën drejtimin e Ballukut skualifikoi të gjithë pjesëmarrësit përveç konsorciumit turk, të cilët u shpallën fitues me një ofertë prej 17 miliardë lekësh, rreth 200 milionë euro me TVSH. Fakti që disa kompani të tjera kishin ofertë rreth 15.8 miliardë lekësh, pra 12 milionë euro më pak se oferta fituese, ka ngritur dyshime për shkelje të barazisë së pjesëmarrësve. Lidhja me Arben Ahmetajn del në pah nga momenti kur në qershor 2021 Balluku vizitoi Ankaran e Turqisë bashkë me Ahmetajn dhe kryeministrin Rama, muaj që korrespondon me rihapjen e tenderit për tunelin. Sipas hetimeve paraprake, anulimi i parë dhe rihapja e procedurës duket si një manovër për t'i hapur rrugë një kompanie të caktuar turke. Balluku, e cila iu bashkua kabinetit të Ramës në 2019 dhe kontrollon portofolin më të madh qeveritar prej mbi 5 vitesh, është zëvendëskryeministrja e dytë e Ramës që po përballet me SPAK pas Arben Ahmetajt. Në dalje nga SPAK, pas rreth 50 minutash qëndrimi, Balluku bëri një deklaratë të shkurtër. Në respekt të plotë të organeve të drejtësisë, kam pranuar kërkesën e prokurorisë së posaçme për një çështje në hetim. Si qytetare e Republikës së Shqipërisë dhe si zyrtare publike, e shikoj këtë si një proces, një proces i cili jam shpresëplotë që do të jetë i bazuar mbi transparencën, llogaridhënien dhe mbi të gjitha mbi parimet e drejtësisë të pandryshueshme tek e cila besoj. Hetimi ka nisur nga dosja e ish-kreut të ARRSH-së, Evis Berberi, tashmë dërguar për gjykim. SPAK dyshohet të ketë zbuluar biseda në 4 celular të sekuestruar të Berberit që lidhnin Ballukun dhe disa bashkëpunëtorë të saj me tenderin. Ndërkohë SPAK ka thirrur dhe kreun aktual të ARRSH-së, Gentian Gjyli, që pritet të paraqitet të hënën në orën 9:30. Përfaqësuese ligjore e Ballukut është motra e saj, Pamela Qirko.